Dyshime të forta për hyrje të mbetjeve kimike në Shqipëri. Media italiane publikon dokumente që vërtetojnë kalimin e mbetjeve kimike, ndërsa qeveria shtyn pa afat kalimin e ligjit për importin e mbetjeve në vend. Deputeti nismëtar Eduard Shalci deklaron për Tv: "Vazhdojmë konsultimet, por nuk e dim se kur do të votohet ligji." Edi Rama reagon për Soros. Ndjejnë e veri kur shoh që i kafshojnë dorën ata që ja puthën dhe jo vetëm një herë. Kryeministri deklaron se të gjithë ata që po sulmojnë miliarderin kanë përfituar prej tij më parë financime. Madje Rama shkon edhe më tej. Mos e trajtoni si keqbërës të rëndomt atë që nuk kërkoi as 100 darkë mbrapsht. Zbulohet molekula që mund të plakjen. Një grup studiuesish në Itali deklarojnë se kanë gjetur mënyrën se si bllokohen sinjalet e plakjes së trupit të njeriut. Gjithashtu molekula lufton një sër sëmundjesh, mes tyre cerozën e mëlçisë. Përshëndetje, ju njohim më gjerësisht me lajmet. Mbetjet që hynë në Shqipëri janë më shumë se kurrë në vëmendjen e mediave edhe atyre ndërkombëtare madje. A kanë hyrë apo jo mbetje kimike në vendin ton? Ndërsa dilema vazhdon, majoranca duket se është tërhequr pa afat nga ligji që do të lejonte importin e mbetjeve në Shqipëri. Deputeti nismëtar i këtij ligji Eduard Shalci në një intervistë për Tv shpjegon se po vazhdojnë diskutimet me grupet e interesit dhe pranon se nuk dihet kur do të kalojë sërish në kuvend ky ligj. A do të miratohet gjatë kësaj legjislature nisma 3 deputetëve të mazhorancës, e cila i hap rrugë lejimit të importit të mbetjeve të riciklueshme? Kjo pyetje nuk ka një përgjigje as nga vetë nismëtari, deputeti socialist Eduard Shalci. I pyetur nga një televizion, Shalci thotë se po punohet për këtë draft ligjor, ndërkohë ende nuk ka një afat se kur do të kalojë në kuvend. Ju jeni një nga nismëtarët, kur pritet që kjo nisëm të... Këtë nuk mund ta them akoma. A mund të miratohet përpara në këtë sesion parlamentar? Nuk mund ta them akoma. Por ajo që di të thotë Eduard Shalci është se shumica është konsultuar me të gjitha grupet e interesit, ndërsa mendimet e tyre po shqyrtohen nga një grup pune. I dha mundësi gjithë secilit që të japi opinionit e tij në lidhje me këtë projekt ligj. Tashmë jemi duke e shqyrtuar, por një gjë duhet marrë në konsiderat është debati zhvillohet si asnjëherë më parë në lidhje me mbetjet. Si të bëjmë sa më të shfrytzueshme dhe të përdorshme dhe të riciklueshme mbetjet në Shqipëri. Synimi ka qenë i qartë, pastrimi i Shqipërisë. Që prej verës së vitit të shkuar, nisma deputetit Eduard Shalci, së bashku me 2 deputet të tjerë të shumicës për lejimin e importit të mbetjeve, ka sjellë debate në opinionin publik. Kthimi mbrapsht nga presidenti i Republikës rihapi diskutimin mes grupeve të interesit, ndërsa shoqëria civile pas shumë protestash ka paralajmëruar referendum kundër tij. A janë zhdukur 1300 ton mbetje kimikate në Shqipëri? Lajmi i publikuar një ditë më parë nga një media italiane u përgënjeshtrua nga kryeministria dhe nga prokuroria në Tiranë. Ndërkohë sot i njëjti portal publikon dokumente që vërtetojnë se kontratat mes Italisë dhe Maqedonisë janë firmosur, por ky vend ka ndryshuar ligjet rrugës dhe nuk i pranon më mbetjet. Po ashtu edhe Tirana ka ndryshuar qëndrim duke mos pranuar më që të kalojnë mbetjet transit. Ajo që mbetet ende mister është ku përfunduan 1300 tonët e nisur nga Bari? Dokumentet që posedon revista online italiane Planeti Italia tregojnë se në vitin 2016 të paktën 1300 kontenjer me 22 ton mbetje kimike secili të destinuara zyrtarisht për të shkarkuar në dresla të Maqedonisë nuk e kanë kaluar kufirin, por duke ju referuar sërish kësaj media, këto mbetje të rrezikshme janë shkarkuar në portin e Durrësit në Shqipëri, ku kanë bërritur manie tregtare të kompanive të mëdha. Komunat e Barit menduan se e gjetën një zgjedhje për azgjësimin e mbetjeve përtej Adriatikut, pasi në shkurt të vitit 2016 nënshkruan një marrëveshje për kalimin ndërkufitar të mbeturinave të tyre drejt Maqedonisë. Por kjo nuk u zbatua asnjëherë, pasi Maqedonia nuk pranoi që këto mbetje të futeshin për t'u azgjësuar në territorin e saj, duke e lënë pezull marrëveshjen e nënshkruar midis një impjanti në Bari dhe një impjanti përpunues në Dresla. Atëherë pikpyetja që ngrenë komunat lidhur me 1300 kontenierët është: ku përfunduan ata? Media italiane pretendon se disponon dokumenta që vërtetojnë se ato janë futur në Shqipëri dhe ngrenë dyshimin se ato kanë rënë në duar të mafias shqiptaro-italiane. Kjo është pjesa e dytë e investigimit të publikuar në revistën italiane Planeta Italia.
Më herët, kjo media publikoi një artikull duke hedhur dyshimin se 1300 kontenier me mbetje të rrezikshme me destinacion nga Italia në Maqedoni janë zhdukur në Shqipëri. Madje ata aludojnë se kjo zhdukje ka qenë edhe arsyeja e vizitës së kreut italian të antimafias në Shqipëri. Prokuroria shqiptare zyrtarisht mohon të ketë një hetim të këtij lloji me palën italiane, edhe Endri Fuga, drejtori i komunikimit pranë kryeministrit, mbajti të njëjtin qëndrim, e ndërkohë që akuzat vazhdojnë presionin ndaj qeverisë së shtuar, duke kërkuar të publikojë dokumentacionin e hyrje-daljes së këtyre kontenerëve nga porti i Durrësit në pikën kufitare të Qafthanës. Por mbetje të rrezikshme me styre dhe kimike në Shqipëri ka në 10 zona. Ato janë gjeneruar nga industria e para viteve 90 dhe prej vitesh janë kthyer në një kërcënim serioz për jetën e njerëzve që jetojnë pranë tyre. Shqipëria numëron 22 zona të konsideruara si hotspot-e mjedisore, ku janë depozituar mbetjet e rrezikshme të shkaktuara nga prodhimi industrial i para viteve 90. Afati kohor për eliminimin e tyre shtrihet deri në fund të vitit 2020. Në listën e 22 hotspoteve ku ka mbetje kimike në Shqipëri, 3 mbeten më të rrezikshmet: Zharza, Berati dhe Elbasani. Tirana numëron 5 zona që paraqesin rrezikshmëri të lartë, si Alba Film Tirana, ish ndërmarrja Dajti, ish uzina e autotraktorëve dhe reparti për rigjenerimin e vajrave. Hotspotet me mbetje të rrezikshme nuk janë të panjohura dhe specialistët kanë mbi një dekadë që japin alarmin për rrezikun e shëndetit të njerëzve dhe mjedisit. Sipas tyre, këto mbetje mund të ndikojnë në rritjen e të prekurve nga sëmundjet kanceroze, por gjithçka ka mbetur peng i sigurimit të fondeve për t'i eliminuar mbetjet e rrezikshme, me të cilët banorët e këtyre zonave kanë vite që bashkëjetojnë. Riciklimi ose azgjësimi i mbetjeve kimike gjithnjë ka qenë debat i madh pasi ka jo vetëm rrezikshmëri, por edhe kosto shumë të larta. Shtetet të fuqishme shpenzojnë miliarda dollar për të mbajtur vendet e tyre të pastra nga mbetjet kimike. Vetëm në Shqipëri, SBA investuan 20 milion dollar për të azgjësuar 16 ton mbetje të rrezikshme 10 vjet më parë. Opozita në ditën e 12 të protestës ka pasur si kryefjalë akuzat për lidhjet mes drogës, mafias dhe qeverisë shqiptare. Në mënyrë simbolike protestuesit kanë hedhur miell drejt kryeministrisë, ndërkohë që Basha ka shtuar një pikë në programin e tij, krijimin e një xhandarmërie kundër kanabisit. Në mënyrë simbolike, demokratët kanë hedhur miell në drejtim të kryeministrisë në ditën e 12 të protestës. Mielli është hedhur në fund të fjalës së kryedemokratit Lulzim Basha, i cili u përqendrua te akuzat për kanabizimin e vendit, duke bërë fajtor direkt Edi Ramën. Vendi është në zglip të një humnere katastrofike, ekonomike, psikologjike, sociale dhe politike. Për këtë arsye, lideri i Selis Blu paralajmëroi se me ardhjen e demokratëve në pushtet, kjo situatë do të marrë fund. E këtij plani kombëtar është edhe krijimi i xhandarmërisë kombëtare shqiptare. Në protestën e sotme mori pjesë e gjithë struktura drejtuese e policisë së shtetit, e cila u shkarkua nga puna pas ardhjes në pushtet të Edi Ramës, e po ashtu edhe aleatët e opozitës Vangjel Dule e Nard Ndoka. Për thënie dite kemi zgjedhur sot një status të pedagogut Arlin Qori, i cili njihet si një mbështetës i studentëve në kauzën e tyre. Imagjinoni sikur gjithë energjitë që kanë treguar këto ditë për t'ju hakryer aktivistëve të organizatës politike, sepse bashkë me shumë të tjerë u përzun kryetarin, antarët e PD-s ta shfaqnin çdo ditë të 4 viteve të fundit, duke folur dhe organizuar punëtorët, të papunët, shitësit e vegjël, punonësit e bizneseve familjare, pensionistët,
studentët, pakicat e diskriminuara e të tjerë. Rama do të kishte ikur vërtet. Mirë po ata nuk do të aspironin dot për ndonjë vend pune në administrat. Populli që do të kishin ngritur, pasi të qëronte sapet me Ramën e shpurën e tij, do t'i bënte zap edhe ata. Kryeministri Edi Rama ka ndjekur edhe sot strategjinë për të mos ju përgjigjur drejt për drejt opozitës për kërkesat e tyre, por përmes një turi që sqaron të rinj përse vettingu është jetik për vendin. Sipas Ramës, në një kohë kur gjykatat lirojnë kriminalët, vendi nuk ka nevojë për qeveri teknike. Kriminalët, nëse lirohen, i lirojnë gjykatit. Kështu deklaroi kryeministri Edi Rama nga qyteti i Shkodrës, i cili ka nisur një tur leksionash në universitetet publike për të theksuar rëndësinë e reformës në drejtësi. Të gjithë problemin Edi Rama shet tek gjykatat, ndaj sipas tij është jetik procesi vettingut. Sot ndarke, viktimat do shkojnë në shtëpi, do shohin televizor që na duhet i qeveri teknike. Për çfarë na duhet qeveria teknike? Ne na duhet vettingu. E vettingu i shërben të gjithë subjekteve politike, thot numri 1 i ekzekutivit. Gjykatat tona janë një ndërmarrje që shet drejtësi dhe spyt fare, a je i majt, a je i djath, a je me Partinë Socialiste, a je me Partinë Demokratike. Letjesh dreqi vetë, po pate lekët, e merë ti pronën e tjetrit. Ndërkohë, në kryeqendrën e Veriut, kryeministri Rama është pritur me protesta nga të rinj demokrat. Ndërkohë, kryeministri Edi Rama ka folur sot për herë të parë edhe për akuzat ndaj fondacionit Soros. Rama pranon që ky fondacion ka ndihmuar për reformën në drejtësi, por e konsideron këtë si ndihmë të vlefshme, sepse ka asistuar pagesa shumë të kushtueshme ekspertësh. Ndërsa ata që e sulmojnë sot, Rama i akuzon si persona që dikur e kanë puthur dorën që po kafshojnë. Edi Rama është përfshirë për herë të parë në debatin që është hapur mbi aktivitetin e fondacionit Soros dhe qëllimet e tij në Shqipëri. Kryeministri Edi Rama në një intervistë për gazetën shqiptare ka folur mbi Sorosin dhe akuzat që e lidhin atë me çështje kriminale në Shqipëri. Sipas kryeministrit Rama, akuzat ndaj George Sorosit janë të padrejta, pasi ai ka investuar dhe kontribuar në Shqipëri pa kërkuar asnjë qindark mbrapsht. Në dijenin time, Fondacioni Soros ka kontribuar me një mbështetje financiare për mbarvajtjen e punës së Komisionit Parlamentar të Reformës në Drejtësi. Kjo padyshim ka qenë diçka pozitive sepse ka lehtësuar disa shpenzime jo të vogla për ekspertizë. Kryeministri ka folur me një gjuhë akoma më të ashpër për ata që sulmojnë sot fondacionin që promovon shoqërinë e hapur në Shqipëri. Ndërsa sa për dorën e Sorosit, ndjej neveri kur shoh se si e kafshojnë ata që deri dje e kanë puthur jo një herë atë dorë. Është e neveritshme të shohësh se si njëri që vetëm ka investuar paratë e tij në Shqipëri për ident që mbron prej një jete dhe që nuk ka kërkuar kurrë asnjë qindark mbrapsht nga ky vend, të kriminalizohet si të ishte një keqbërës i rëndomt. Por s'ke që bën, mosminjoja e qenies pa memorie nuk ka brirë. Kryeministri pranon se Soros e mbështeti financiarisht reformën në drejtësi. Thot se ndihma e tij për Shqipërinë daton që prej vitit 91. Ata u bën shembulli më i mirë se kush qëndron në të drejtën e tij fiton. Banorët e Zharzës kaluan shumë peripeci, marshuan në këmbë në Tiranë, por sot qeveria ju ka plotësuar edhe kërkesat e tyre të fundit. Ndiqni detajet në bllokun e lajmeve nga vendi. Protestuesit e Zharzës ja dolën. Qeveria ka vendosur të bëjë vlerësimin e përshpejtuar të dëmeve në banesa dhe që prej 3 ditësh, kompanisë bankers i është pezulluar veprimtaria e nxjerrjes së naftës. Shpeshherë shprehemi se nuk e dim se çfarë ushqimesh konsumojmë, por këto pamje e përforcojnë më shumë frikën tonë. Policia e Tiranës ka vendosur në pranga Babe Bir në akuzën për prodhimin e palikshëm të produkteve ushqimore, falsifikimin e vulave dhe stampave. Të arrestuarit kishin improvizuar një mini punishte në një bodrum apartamenti në Tiranë dhe prodhonin artikuj të ndryshëm ushqimor si vaj ulliri apo salcë që ju vinin etiketat të falsifikuara. Shefi i rendit të Kurbinit, Ylli Vata, është vendosur në nënhetim pasi dyshohet se është pjesë e zinxhirit kriminal dhe bashkëpunëtor në kultivimin dhe trafikimin e lëndëve narkotike. Gjykata e krimeve të rënda ka dhënë vendimin arrest me burg për Vatan.
Franca në prag të luftës civile, përplasje dhe plagosje të oficerëve të policisë. Xhaketa që shndërrohet në çadër, shpikja që u shpëton nga shiu. A është Franca në prag të një lufte civile? Media botërore shkruan se vendi është shumë pranë shpërthimit të një përplasje të vërtetë. Sipas konservatorit François Villon, qeveria socialiste nuk ofron siguri për kandidatët në prag të zgjedhjeve dhe klima në vend është jo demokratike. E përditshmja franceze AFP ka dhënë alarmin për situatën e krijuar së fundmi në Francë. Sipas saj, gazetarët akuzohen për një anshmëri. Gjykatësit thonë se po urdhërohen nga presidenti. Vendi është pranë luftës civile. Nuk është vetëm një fushat më e hidhur se ajo e Amerikës, por është Franca në vitin 2017. Kandidati i qendrës së djathtë François Fillon akuzoi kryeministrin dhe qeverinë për mos krijimin e kushteve për ushtrim paqësor të demokracisë. Duhet të mbajnë përgjegjësi ata që e lejuan këtë klim, e cila po i afrohet luftës civile, theksoi ai. Fillon i referohet gjithashtu përplasjeve në qytetin perëndimor të Nantës në fundjavë, gjatë një demonstrimi kundër lideres së krahut të djathtë Marine Le Pen, i cili degradoi kur anarkistët dhe vandalët sulmuan policinë dhe pronat. 7 oficer u plagosën duke përfshirë njërin me dëmtime serioze për jetën dhe dritaret e dyqaneve u thyen. 2 kandidatët për president, Fillon dhe Le Pen, kanë kundërshtuar hetimin për shpërdorimin e fondeve publike si akuza të rreme që janë influencuar nga presidenti socialist në ikje, François Hollande. Aksidenti rënd në Alabama të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Një i moshuar ka plagosur me makinën e tij 12 gjimnazist, 4 prej të cilëve në gjendje të rëndë. Një parat gjimnazistësh në Alabama të Shteteve të Bashkuara të Amerikës përpaksa nuk është kthyer në tragjedi, kur një 73 vjeçar i dha gaz makinës duke marrë përpara disa prej të rinjve. Sipas CNN raportohet se 4 persona ndodhen në gjendje të rëndë, por nuk bëhet e ditur arsyeja që e çoi të moshuarin të ndërmerrte këtë akt. Sipas policisë, 73 vjeçari nuk rezultoi në efektin e alkoolit apo lëndëve narkotike. Kreu i Shtetit Islamik al-Baghdadi, pasi pranoi humbjen në Irak, ka lëshuar një urdhër për të gjithë militantët islamik që t'ia mbathin për të shpëtuar ose të vetvriten në sulme kamikaze. Sipas informacioneve, deklarata është quajtur fjalimi i lamtumirës dhe është shpërndarë në disa zona të Irakut që janë ende nën kontrollin e xhihadistëve. Jeta 8 vjeçare e çiftit Obama në shtëpinë e bardhë do të shkruhet në libër. Ish presidenti amerikan Barack dhe bashkëshortja e tij Michelle kanë arritur një marrëveshje me shtëpinë botuese Penguin Random House, e cila arriti të fitojë në konkursin e zhvilluar. Termat financiar nuk janë akoma të qarta, por sipas Financial Times, kompania pritet i paguajë çiftit rreth $65 milion për të drejtat e autorit. Për të gjithë ata që nuk kanë mundur të informohen me zhvillimet më të fundit, përcjellim lajmet kryesore në web. Indivi.al, FMN mbyll punën në Tiranë, por kujdes me borxhin dhe reformën në drejtësi. Opinion.al, Dako, Velierën desha ta përfundoi përpara zgjedhjeve. Syri.net, flutura Açka, një revolucion kimik para atij demokratik. Lapsi.al, vrasësi Saliman Barçi do të ekstradohet nga Anglia në Shqipëri. Newsbomb.al, 29 armë zjarri, 4478 fishek, 82 granata, vijon dorëzimi vullnetar i armëve. Jeta është qef, Shqipëria dhe Kosova do të vuajnë pasojat e shpërthimit të vulkanit Etna. Merrni masa duke filluar që nesër. Në Kupën e Italisë, Juventusi përmbys Napolin dhe qëndron me një këmbë në finale. Juventusi ka hedhur një hap të sigurt drejt finales së Kupës së Italisë pasi mposhti në shtëpi ekipin e Napolit me rezultatin 3-1 në betejën e parë të gjysmëfinales. Në pjesën e parë, skuadra e Napolit arriti të kalojë në avantazh në minutën e 36 me anë të spanjollit Callejon. Në fillim të pjesës së dytë, bardezint arritën që të përmbysin avantazhin e Napolit duke shënuar 3 herë. 2 penalti të kthyer në gola nga Dybala në minutën e 47 dhe 69 dhe një gol nga Higuain në të 64-tin, thuajse ja bën të lehtë ndeshjen e kthimit skuadrës së drejtuar nga Allegri. Me këtë fitore, bardezin vijojnë të ndërrojnë fitoren e të 3 trofeve sezonal. Ndeshja e kthimit do të zhvillohet në datën 5 prill në stadiumin e Napolit, por do të jetë shumë e vështirë që të kthejnë rezultatin. Zbulohen molekulat kundër plakjes qelizore. Një grup studiuesish në Milano na bën të shpresojmë se njeriu do ta mund plakjen duke rritur kështu jetëgjatësi.
Ajo që më parë tingëllonte si e pazakont, lufta kundër plakjes, po kthehet në realitet nga shkencëtarët duke u dhënë shpresë njerëzve për rritjen e jetëgjatësisë. Një ekip i studiusëve të Institutit të Onkologjisë Molekulare në Milano, të Italisë, ka identifikuar molekulat e veçanta që do të luftojnë plakjen qelizore. Këto molekula do të shërbejnë për të bllokuar sinjalet që çojnë në plakjen qelizore, gjë që shkaktohet nga përkeqësimi i sekuencave të ADN-s. Këto të fundit janë të vendosura në skajet e kromozomëve të tyre me funksion që të mbajnë të paprekur për mbajtjen e ADN-s në kromozome. Studimi botuar në Nature Communication siguron mënyrën e duhur për të ndërhyrë në plakjen e qelizave në disa nga patologjitë telemerike, që përfshin cerozën e melçis, fibrozën pulmonare, diabetin, kataraktet, osteoporozën dhe artritin, por nuk bëjnë përjashtim edhe sëmundjet e rralla, si progeria, e karakterizuar nga plakja e parakoshme. Një grup studiuesish kanë bërë kërkime mbi rëndësinë e algave për trupin e njeriut. Sipas tyre, ato ndihmojnë në zhvillimin e trurit, pasi janë të pasura me magnezium, hekur dhe kalcium. Algat e detit janë shumë të rëndësishme për njeriun se sa mund të imagjinohet. Ato janë të pasura me magnezium dhe hekur, dy elemente që luajnë një rol të rëndësishëm në zhvillimin e trurit të njeriut. Sipas një studimi të publikuar së fundmi në gazetën e psikologjisë së aplikuar, studiuesit kanë argumentuar se konsumimi i algave të detit nga njeriu primitiv ka bërë zhvillimin e tij duke sjellë Homo sapiensin e sotëm. Ato kanë një përqendrim të lartë mineralesh që janë 100% të asimilueshme nga trupi ynë. Madje algat e detit kanë kalcium 10 herë më shumë se qumshti. Sipas mjekëve, algat kanë në përbërje një lloj karbohidrati që quhet acidi alginik, që ka aftësinë të nxjerrë jashtë organizmit metale të rënda si mërkuri. Ulëmtuesit shprehen se prejardhja e njeriut ka gjasa të ketë ndryshuar nga ajo e shimpanzes nga mënyra se si njerëzit filluan të jetojnë. Në kërkim të ushqimit, ata ndryshuan vendbanimet e tyre, duke u shpërngulur prambrigjeve. Deti u mundsonte të ushqeheshin me peshk, karkaleca dhe alga deti. Ndaj studiuesit thonë se algat e detit janë po aq të shëndetshme dhe ushqyese për njerëzit sot, ashtu siç ishin edhe miliona vite më parë. Kalajmet e showbizit do të ndiqni. Barack dhe Michelle Obama kanë bërë një marrëveshje për të botuar libra për kohën e tyre në shtëpinë e bardhë. Ndërkohë, fama e shtrigave, beslutnive e zakoneve shqiptare ka udhëtuar deri në Skotësi përmes filmit Bloodlands. Barack dhe Michelle Obama kanë bërë një marrëveshje për të botuar libra për kohën e tyre në shtëpinë e bardhë. Ish presidenti dhe ish zonja e parë kanë firmosur me Penguin Rent Home House, e cila luftoi me konkurrentët për këtë. Termat financiar të kësaj marrëveshjeje nuk janë përcaktuar, megjithse Financial Times shkruan se kompania do të paguajë më shumë se $65 milion për të drejtat e autorit. Fama e shtrigave, besnutnive e zakoneve shqiptare ka udhëtuar deri në Skotësi përmes filmit Bloodlands. I shfaqur premier në festivalin Fright Film, një shfaqje dedikuar filmave të frikshëm. Bloodlands shënon edhe të parin film horror shqiptar, ngjarjet e të cilit zhvillohen në një qytet të vogël, ku një familje i duhet të përballet me mallkimet e një shtrige. Pas suksesit të Bon Bon, edhe kënga e fundit e këngëtares Seraj Strefi, Red Rum, po kthehet në një sukses të padiskutueshëm. Revista prestigjioze amerikane V Magazine i ka dedikuar një artikull të veçantë këngëtares shqiptare. Kujdes, Seraj Strefi mund t'ju përtyp si një kanibal, nëse ngatroheni me të. Nis shkrimi i V Magazine duke vlerësuar më tej talentin e këngëtares shqiptare, e cila, siç shkruan edhe revista, i detyroi të këndoni në shqip me Bon Bon. Muaji mars pritet të jetë i dominuar nga shirat ndaj çadra, duket se nuk do të na ndahet nga dora. Por a e dini se xhaketa juaj mund të shndërrohet në një çadër? Moda dhe inovacioni duket se po ecin të dyja paralelisht. Për më shumë ndiqni video virale. Ethet e karnavaleve po pushtojnë edhe Belgjikën. Në foton e ditës ju sjellim këto veshje tradicionale që kanë dominuar paradën. Ato që nga 2003 konsiderohen trashëgimi njerëzore nga UNESCO.
Dyshime të forta për hyrje të mbetjeve kimike në Shqipëri. Media italiane publikon dokumente që vërtetojnë kalimin e mbetjeve kimike, ndërsa qeveria shtyn pa afat kalimin e ligjit për importin e mbetjeve në vend. Deputeti nismëtar Eduard Shalci deklaron për TV: "Vazhdojmë konsultimet, por nuk e dim se kur do të votohet ligji." Edi Rama reagon për Soros. Ndjej neveri kur shoh që i kafshojnë dorën ata që ja puthën dhe jo vetëm një herë. Kryeministri deklaron se të gjithë ata që po sulmojnë miliarderin kanë përfituar prej tij më parë financime. Madje Rama shkon edhe më tej. Mos e trajtoni si keqbërës të rëndomt atë që nuk kërkoi as 100 darkë mbrapsht. Zbulohet molekula që mund të plakjen. Një grup studiuesish në Itali deklarojnë se kanë gjetur mënyrën se si bllokohen sinjalet e plakjes së trupit të njeriut. Gjithashtu molekula lufton një sër sëmundjesh mes tyre cerozën e mëlçisë. Sa po keni ndjekur In News në In TV. Për më shumë ju sugjeroj që të na vizitoni edhe në intv.al. Ne bashkë do të qihemi sërish nesër në orën 18:30. Deri atëherë mirupafshim.